574.000 euro. Do shesim një tokë këtu, rruga që shkon për plazh, për sektorin Nia. Tashti, bëhet llafe për 16 dylym e 400 metra. Shikojeni pak, gjithë kjo këtu është në shitje, buzë rruge. Doktor Gjoni, Hajde doktor Afrim, hajde. Doktor Gjoni, Mundësi e mirë shumë për biznesmenët. Tashi 574.000 euro, dim që janë shumë lek, e di mirë. Por, kur flasim për 16 dylym, Ja ka port jo. Doktor Afrim, ja ka kanë portin, shumë afër, Porto Romanes. Porti i ri. Afroni pak vite dhe shifni portin e mollë. Shumë afër më shumë. Jemi buzë rrugës, afër sektorin një. Është e përshtatshme për kapanone, është e përshtatshme për bujtin, është e përshtatshme me qe pronar bob me bleqi këtë tokë. Është gjithë ara. Sa metra është shu, doktor Gjoni? Mbi 80 metra është gjëndësi rruge, e kupton? Po, keqe. Kështu që, ja, kalu edhe autobusi Voka, që shkon sektori Nia. Ju përshëndesim gjithëve. Ndodhemi sektori Nia. Shikoni çuna, investoni pra. Qa mi ma lek në për kavanoze, shko mër ble tokën. Mos mi ma lek në qef në për kavanoza. Investo mër i sigurt. Toka është e pavdekshme. Ne vdesim, toka qëndron. Ju përshëndes gjithëve. Ciao gjithëve.